Përshëndetje të nderuar teleshikues, këtë pasdite do të flasim për atë çfarë ka qenë në kryet të zhvillimeve në fakt dhe kryesisht e fokusuar tek reforma në drejtësi që prej ditës së martë me publikimin e vendimit të gjykatës kushtetuese e cila pezulloi ligjin e vettingut është një debat i madh zhcelur, pra pikërisht për atë se çfarë do të ndodhë më tej me reformën e drejtësisë, sepse kujtojmë që ligji i vettingut është hapi i parë, halka e parë që duhet të niste për të zbatuar, për të ngritur më pas të gjithë institucionet e reja që kanë të bëjnë me këtë reformë drejtësi. Dhe që është rëndësishme me kushtetutën e re, praktikisht të votuar me 140 vota në 21, midis 21 dhe 22 korrikut. Për këtë do të flasim për gjatë minutave në vijim, për të kuptuar më shumë edhe për atë se çfarë përfaqëson ky vendim i gjykatës kushtetuese, ka një tip aksiomi që thotë që vendimet e gjykatave nuk interpretohen, por duke qenë se bëhet fjalë edhe për një çështje shumë të rëndësishme, sikurse është reforma në drejtësi, por edhe për atë se çfarë pritet të argumentojë gjykata kushtetuese mbi të gjitha, një zbardhje vendimit që ende nuk është bërë. Na jep kohë për të kuptuar më shumë mbi këtë vendimarrje, për lexuar më shumë për atë se çfarë do të ndodhë me reformën e drejtësisë. Unë kam kënaqësinë t'ju uroj mirëseardhjen dhe të kem të ftuar këtë pasdite në UTV News zotin Shlirim Gjata, konstitucionalist. Përshëndetje, mirëseardhje zoti Gjata. Gjithashtu. Dhe gjithashtu ju uroj mirëseardhjen dhe profesor Jordan Daci, profesor të drejtës kushtetuese. Përshëndetje, mirëseardhje. Kënaqësi që kam të ftuar në studio, por para se gjithashtu të ftoja të ndjekim së bashku pikërisht atë çfarë ka qenë dinamika e zhvillimeve sa i takon vendimit të gjykatës kushtetuese, por duke nisur që me dorëzimin e kërkesës së Partisë Demokratike në gjykatën kushtetuese për ligjin e vettingut dhe për të mbritur deri në zbardhjen e vendimit me pezullimin e këtij ligji. Mirë, e marrim bisedën në fakt nga një pyetje që duket që vjen në mënyrë të logjikshme dhe natyrshme për ata që e ndjekin procesin, por nuk janë le të themi specialistë ekspertë të fushës. Profesor, si mundet të marrë vendimin një gjykatë dhe ta argumentojë, të japi argumentat më pas? Pra, duhet besoj se kur merret vendimi për të pezulluar apo për të marrë një vendim që do të mbaj pezull pra këtë ligj, do të thotë që praktikisht argumentat duhet të jenë peshuar më përpara në rastin konkret për ligjin e vettingut. Ju keni të drejtë nga pikpamja logjike me pyetjen tuaj, dhe këtë mund ta shtrojnë shumë qytetarë dhe gazetarë. Në të vërtetë se kjo është pyetja e parë që të vjen në mend, por duhet të dim një gjë. Logjika juridike nuk vjen unison me logjikën e thjesht njerëzore, se ligji ka një logjik tjetër, një logjik si ajo që ne e konsiderojmë logjika juridike ose logjika profesionale. Se ndryshe pastaj ligji është i shkruar, të gjithë dinë të lexojnë, të gjithë do të ishin juristë, do kishte nevojë për një profesionin e juristit. Problemi qëndron që ka specifika, ka procedura, ka forma se si merret dhe pse merret një vendim pezullimi. Së pari, vendimi pezullimit është vendimi ndërmjetëm. Ai nuk është shprehur për themelin, nuk ka thënë që ky ligj është antikushtetues ose nuk është antikushtetues fare. Nuk është ka hyrë çështës themel, thjesht ka pezulluar veprimtarinë e ligjit, madje në raport, pavarësisht se këtu përfshihet edhe gjykata kushtetuese, në raport me atë çfarë do të bëjë ky ligj. Unë e shikoj se ajo që thoni është e drejtë dhe do ishte mirë që ligji të ai vendimit të ishte i arsyetuar për vetë rrethana dhe shkaqet ku ndodhemi. Por një vendim i ndërmjetëm nuk është të thënë të arsyetohet. Ai pastaj mund të justifikohet ose mund të arsyetohet në vendimin përfundimtar. E ka edhe procedura civile edhe procedura penale, vendimet e ndërmjetme zakonisht si rregull dalin të paarsyetuara ose mund të jepen disa shpjegime. Apo mbetet të shohim atë letrën shoqëruese që i dërgohet Venecias, sepse thelbi pse është pezulluar ligji është që do të shkojë për mendim më të kualifikuar Komisionit të Venecias. Tani ata do i dërgojnë një raport që thonë ne kemi një propozim trash, 1 2 3 4 gjëra, duam na jepni ju një mendim si shikoni ju si Komisioni i Venecias, si marrëdhëniet përbashkë që kemi. Dhe nuk është hera parë që ndodh kjo. Prandaj edhe duket sikur ligji ka dalë i paargumentuar. Këtu është pak më tepër do thoya disa tmeta teknike do t'i quaj unë që ka diskutuese që ose nuk e ka parashikuar këtë zhurm që po bëhet ose sepse do të dimë gjë gjyqtare. Po zhurmën se konteksti ka qenë shumë gjyqtare. Në një anë bën shumë mirë që nuk çajnë kokën për zhurmën, por shohin atë anën ligjore, shohin ligjin ngushtë si ligj. Nuk marrin me mend se çfarë do të thotë media, çfarë do të thotë politika e tjerë. Por them që kjo janë gjëra të vogla në raport me atë primaren ose parimin. Është bërë njëra anë, thoya shumë mirë që ligji është dërguar Venecës për një mendim të kualifikuar, për vetë rrethanat, për vetë kushtet ku ndodhemi. Dhe dyta, ligji i pezullimit, do thoya pse është marr. Unë nuk mendoj se kanë shqyrtuar themelin, derisa i kanë kërkuar Venecës ata.
dhe mbeti të shohim se çfarë kanë kërkuar, po mendja ta do që kanë kërkuar si është në themel ky ligj. Është antikushtetues raport me kushtetutën e re, me kapitullin kushtetues të vetingut të flasim gjithmonë, apo s'është? Në këtë aspekt, prandaj them që nuk i kanë prekur anët e themelit, nuk i kanë hyrë, prandaj nuk i kanë thirrur palët që ti dëgjojnë fare që mos ndikoheshin. Ata kanë marrë këtë vendim për zullim me mendojnë raport me individet ndaj të cilëve do ketë pasoja ky ligj. Në qoftë se s'do ta kishin pezulluar ligjin, do të ishin drejtuar Venecës, ligji vazhdon. Po ndërkohë mund të sjell pasoja. Bie fjala mbi zotin Dac, ta them, sikur gjyqtar, ai mund të ketë pasoja, mund të bllokohet nëse mund të pezullohet nga puna për shkak të ligjit të vetingut. Ndërkohë që ligji del antikushtetues duhet bëhet nga e para, po s'ka fuqi për vepruese vendimi që ka kushtetuese. Ka mbetur ai pa punë, është si pasojë një ligji antikushtetues. Prandaj duke qenë se bien direkt me individet e ka pezulluar. Me lejoni për analogji, nevojë emergjente po themi. Tjetër, me lejoni një analogji, doli një ligj një herë për përgjimi, jo përgjimin, por ka një numër celular, se unë jam shumë teknician i këtyre. Po. Email, siç e numri, për email, për numri dhe gjykata kushtetuese përpara. Po. S'ka rëndësi më ligj i parlamentit. Dogana, pa i hyr. Jo, pa i hyr fare më. Çdo qytetar tani ke parasysh që ne deklarojmë numrin me kartë identiteti, nëse u blej një numër. Kompanie, jap kartën identitetit. Duhet të deklaroj edhe celularin, numrin e email celular. Gjykata kushtetuese më një herë pezulloi këtë. Po pse? Sepse kjo binte me qytetarët. Binte dhe mund të kishte pasoja derisa të shprehej gjykata kushtetuese që është antikushtetues, vepronte ligji dhe kishte pasoja me qytetarët. Është njëta situatë praktikisht. Prandaj them, por këto ndodhin shumë rrallë sidomos në gjykatën kushtetuese sepse rrallë ka ligje që ishte në efektet direkt me individ caktuar mbi 10% në individ, s'ka rëndësi, po direkt me individ. Se ligji ka karakter të përgjithshëm, ëh? Rregullon marrëdhënien, s'para drejtohet individ, rrallë, si rasti i vetingut apo rasti i celularëve për shembull. Prandaj mendoj që ajo ka bërë mirë që e ka pezulluar. Po. Sepse më mirë të vonohemi të humbasim kohë, pa vat kemi diçka me cilësi. Kemi diçka cilësore, të bijem dakord të gjithë, të pranojmë të gjithë që ky ligj ishte ose s'ishte antikushtetues, tha Venecia, foli që ka të kushtet, tani mbyllim gojen, vazhdojmë zbatimin. Se sa për efekt të kohës të marrim një ligj antikushtetues. Megjithatë, marrja këtij vendimi pa shurtuar në themel ligjin, gjithsesi është bazuar në disa aspekte. Nëse ne i bëjmë një skan në vijat përgjithshme këtij ligji, cilat janë ato elementë që mund të identifikohen, le të themi në parim si antikushtetues. Në vim të bisedës profesorit, duhet të sqaroj që marrim vetëm një shembull. Shembulli më i fundit ishte shfuqizimi i për sa i përket sigurimit shoqërore profesionale të lirë. Çfarë u bë? Nuk u pezullua. Dhe ndërkohë u pranua kërkesa. Dhe rreth gati një vit, gjithë profesionet e lira paguan një detyrim i cili më vonë doli që ishte antikushtetues. Dhe ligji, siç e tha, nuk u jep mundësi të rikthehen gjë më parë, gjë e cila është shkelje e hapur e garancive të tyre kushtetuese. Ikën para. Se gjithë funksioni i gjyqësisë kush është? Pra ndaloi ardhjën e pasojës. Si më thonë, është si puna asaj, pasi të prishi shpinë, s'lidhe ka se t'japësh problem. Më thonë, nuk ta kthej dot tjetër. Kjo është elementi i parë. Ligjit konkretisht. Tani, përpara se të shkojmë tek ligji konkretisht, kush është shkaku që vim tek ky diskutim? Se ndoshta nuk do vinim tek ky diskutim fare. Problemi i parë që vërej unë është zgjidhja jo e duhur kushtetuese në raport me parashikimin e dispozitave, sepse çfarë u bë? Në kushtetut u futën rregulla të detajuara për materiale, për fshirë dhe procedurale, gjë e cila është krejtësisht jo e zakonshme për gjithë kushtetutat e botës. Çfarë bën kjo? Kjo bën që mundësitë që të devijohen nga kushtetuta në hartimin e një ligji i cili do jetë në bazë të zbatimit kushtetutës janë tepër të kufizuara. Pse? Sepse kushtetuta ta ka kufizuar në maksimum autorizimin për ta rregulluar të detajuar një çështje. Konkretisht, në rastin konkret, ka përmendur institucionet, ka thënë dhe procedurën, ka thënë dhe çfarë duhet bëjnë institucionet përkatëse. Nëse kushtetuta do ngarkonte vetëm do thoshte këto 2-3 institucione, organizime të tjera, pa dyshim që me ligj mund të kalojë në nivele të tjera të shtjellimit. Pra, problemi i parë që prodhon këtë problem është pikërisht parashikimi i rregullave të detajuar kushtetuese, të cilat mund të ishin edhe me një ligj karakterit kushtetues, dhe kushtetuta do kurse nuk do kishte edhe një aneks, sepse do ishte, në fakt është një kushtetutë vetëm në botë me aneks, vetëm plani i Atisarit ka pas aneks, pra praktikisht po s'duhet bëj paralelizëm, se nuk qëndron paralelizmi. Pra praktikisht kjo është problemi i parë. Në këto kushte, ti e fillon punën për hartimin e një ligji me një kufizim të madh dhe me pamundësi reale për zhvilluar te kornizave të ligjit. Kjo kryon mundësin objektive të pasjes një konflikti të mundshëm. Kush mund të jenë pikat e konfliktit?
pa dyshim që gjykata kshetuese do do shqyrtoj pik për pikë kërkesat e parashtruara nga opozita në këtë rast. Unë nuk e kam lexuar dhe nuk e njoh kërkesën e opozitës, më thënë nuk e di se ku bazohet. Do dinë ligji, pra flasim në aspektin. Por nëse vëren, do të thënë konkretisht anashtojtësën e kushtetutës dhe ligjin, 84/2016, pikat ku besoj pak a shumë ngrihen pikpyetjet, nuk dua të jap vlerësimin tim sepse nuk do të shërbente edhe gjykatës kushtetuese edhe opinionit publik, sepse vetëm do të ngrihnim diskutime të cilat kanë vlerë, mund të kenë vlerë akademike, por tek e fund do të gjykata kushtetuese që do shprehet në fund dhe ndoshta diskutimi profesional nëse ishte apo jo në nivelin profesional akademik mund bëhet pasi dalë vendimi gjykatës kushtetuese, sigurisht nuk do të jemi të kufizuar ndaj kësaj pjese. Konkretisht pikat që unë vërej, të cilat ngren mundësinë e ekzistencës së një pikpyetje, çka do të thotë nevojën për ta shtruar më tej, dhe pikërisht këtë ka bërë gjykata kushtetuese. Mendoj se gjykata kushtetuese nga pikpamja se si procedohet, kur ti drejtoj kërkesën për ta ftuar si mik i gjykatës komisionin, padyshim që do i parashtroj disa pyetje, sepse tek fundi komisioni është në rolin e ekspertit, si në rastet e gjykimeve tjera që ne bëjmë, thjesht e fton dhe i thua, pra ekspertit i bën pyetje, ndërsa përveç pyetjeve këtu i kërkon dhe mendimin se sa e bazuar, pra e kalon pak atë pjesën e një eksperti klasik. Dhe në këtë pikpamje do i drejtohen pyetjet. Kam përshtypjen që pikat ku ata do përqendrohen janë: 1. Sa përputhet institucionet që parashikon kushtetuta me rregullimin me institucionet që përshtaton ligji? Së dyti, sa janë në përputhje autorizimit që bën kushtetuta me këto institucione dhe institucionet e tjera të përfshira? Dhe kush është roli dhe kompetenca e gjithë institucioneve të krijuar nga ligji? Dhe a kemi konflikt me disë institucioneve dhe kompetencave që parashikon vetë kushtetuta? Për shembull, një moment që unë pa e marrë se nuk paraqet në rëndësi të madhe, por më thuhet që institucione, pra thuhet 1-2-3 në ligjë. Po, në 1-2-3 institucione që thuhet në bashkëpunim me autoritetet e vlerësimit. Jo, është e kundërta. Autoritetet e vlerësimit bashkëpunojnë me këta që kërkojnë ligji. Jo, e kundërta, se ato janë kushtetuese. Pra, kjo në një farë mënyrë tregon frymën që duhet ketë parasysh në tilla raste. Pra, është e krejtë e kundërta. Nëse dojnë institucionet kushtetuese, të ftojnë të bashkëpunosh. Qofse s'duan, s'ka nevojë të bashkëpunosh. Sigurisht që ky proces kërkon përfshirjen për te institucionet kushtetuese. Këtu nuk ka dilemë. Këtu nuk ka dilemë. Padyshim unë nuk do t'i përmend nenet e kushtetutës, por duke filluar nga neni D, DH e të Merat të Shtojcës, përfshin nenën 33, 34, 35, 38 të ligjit dhe besoj se këtu do përqendrohet diskutimi, tek e fundit të gjithë edhe kundërshtimi që ka ekzistuar është kjo. Pak a shumë në këto tre pika. Dhe këtu do të përqendrohet të gjithë diskutimin. Mirë, nëse kemi përçtuar diçka, po, okay, por ndërkohë kam për të pyetur dhe në lidhje me ekspertizën. Patjetër. Po, plotësoheni një herë, ndërkohë. Ajo që thot Zoti Daci është e vërtetë, sepse duket sikur dalim te ajo shpreha popullore tu në ligj duket sikur rëndon bishti më shumë se sipari, më kupton? Mm-hmm. Problemi është i tillë që dhe kjo ka sill kontradiktën debatin. Ne kemi qenë në një debat dhe u tha nga ato ekspertë të komisionit kushtetus, u tha që kompromisi ishte një korrikut, madje u tha ishte një hapmrapa se ne toleruam, hoqëm, domethënë u tërhoqëm për efekt pranohen edhe kërkesat e palës tjetër Partisë Demokratike. Ndërkohë që ligji kaloi me 84, domethënë jo me kompromis. Atëherë logjikisht, me logjikë të thjeshtë, nuk është se thanë që tjetë kështu, por me logjikë të thjeshtë shkon mendja që pikërisht me ligju plotësuan ato gjëra që nuk u arritën të vendoseshin në atje për shkak të kompromisit në kushtetutë. Atëherë kjo e bën antikushtetuese në një farmase. Ajo pjesë që nuk është parashikuar në kushtetutë, që futet e re në ligj, për çfarë funksionon, ajo pse futet e re në ligj? Sepse ligji del në bazë për zbatim të kushtetutës. Edhe është e vërtetë ajo që kushtetutën e kanë strohulluar kaq shumë me element, me detaje të tilla, sa që duket si një manual ligjor, një spjegim me ligj. Aty, domethënë, por rrezik s'ka nevojë as për ligj. Kushtetuta parashikon parimet. Pra, kjo kushtetutë, mënyra si u bë për shkak të kompromisit politik i tej kaloi të gjitha kriteret e të qenit kushtetut. Megjithatë, kjo është histori tjetër, është mbyllur. Problemi është, kushtetuta ka parashikuar procedurën e vendingut dhe institucionet që do ta zbatojnë këtë procedurë vendingut. Kush i ngre këto institucione, si funksionojnë gjitha. Në ligj tani kanë dalë institucione tjera. Përveç atyre që
si që tha, dhe mënyra shtjelimit bashkëpunon ai me këtë, apo ky me atë. Dhe më thonë, këto kanë shumë rëndësi, sepse në jurisprudencë, dhe kemi thonë, djalli fshihet në detajet, kur të vitë zbatohet ligji, nuk zbatohet si në të dhomat e kompromisit. Si flasi për shembull ambasadori me kryetarët e partive e me deputetët e me në atë formë. Por shikohet çdo gërm, çdo presje, çdo pikë, çdo fjalë, çdo fjali në mënyrë tepër të stërhulluar. Kjo është jurisprudenca. Zoti Gjata, më fal, dua të ndalem pak te pjesa e ekspertizës, ju përmendët edhe. Absolutisht, vetëm këtë desha të them. Me lut, që ta mbaroj. Po. Institucionet e reja që kanë hyrë në këtë lën shtek për, do thoja, abuzime të mëdha në të dy krahët. Pse? Nëse themi që japim kompetenca, sidomos agjencive jashtë kushtetuese, domethënë jashtë institucioneve kushtetuese të vetingut, për shembull ILDK, po ja, po ai klasifikimit ku diun informacionit klasifikuar, është ajo. Çfarë do të bëjnë institucionet e vetingut? Pra, i ke dhënë atyre disa kompetenca, si thua, më tepër se sa duhet, kompetenca vendimarrëse. Nëse do verifikojë një gjyqtar, Çlirim Gjatën, që ka një fotografi me një kriminal, bie fjala, duke ngrënë drejt me atë. Tani, mënyrën se si trajtohet kjo, sepse në qovë sa i e paracet tani këtë fotografi, ku ka qëndër tani, pse nuk e ka paracitur? A është ndjekje, është në vepër penale, në qovë se ka paracitur, dhe e mësot që po flasim. Ama, pra ne, kjo sjell debate, kjo sjell, si thush, shkelje të mëdha në raport më të drejtat ati që do të vëzhgohet në punën e ti, në karjerën e ti. Dhe, pra ne, themi që institucionet, për deri sa ka parashikuar kushtetuta, 1, 2, 3, 4 institucione, të gjitha dhe është dispozit kalimtarë, ka vlerë vetëm për vetingun, dhe në momentin që mbaron vetingu, kur do që i të mbaroj, mbyllet si dispozit, sërë, se existon më. Edhe ligjit duhet i shërbente, po kësaj, s'ka pun me institucionet tjera, aqë më tepër që këtu debati bëhet varur nga qeveria. Dhe e keqa më madhe e fundit, e di që të kërkoni atë pyetjen tuaj, po do më falni, e keqa më madhe është, kush na garanton që këto agjenci, që pas kanë informacione, që si kanë dhjerë deri më sot, pikrish për këtë, me urdhër qeveritar apo politik, do t'i falin gjyqtarët e korruptuar. Nuk do t'i nxjerrin si u duhet politikës gjyqtarët e korruptuar. Askush nuk garanton me sistemin që është ngritur. Të kalojmë tani tek ekspertiza që juve kërkoni. Jo, tek ekspertiza në fakt lidhet drejt për drejt me atë çfarë u përmend edhe në insert, kur kthehemi pas dhe kujtojmë ato negociatat e gjata në komisionin e posaçëm të reformës së drejtësi, linja e kuqe që u vu nga majoranca për vetingun kanë qenë parimet e misionit e Uralius. Ndërkohë që edhe vetë në kontaktet që un kam pasur me persona të cilët kanë punuar me këtë ligj, e kanë cilësuar këtë si një produkt që në masën më të madhe të tij ka qenë me mbështetjen e misionit e Uralius, por edhe të ekspertëve amerikan pra nga SBA-t. A mund të themi që ky pezullim dhe pikërisht këto çështje që ju bashkarishti i evidentuat ngrenë një lloj pikpyetje edhe mbi atë çfarë ne deri më sot e kemi quajtur të padiskutueshme ekspertizën ndërkombëtare. Atë, nëse do hym në ekspertizën ndërkombëtare, duhet ta dallojmë ekspertizën. Se ka pasur shumë të rëndësishëm, ë? Lutem, nderuar zonj, të bëjmë pak një ndarje. Tjetër është ekspertiza e Komisionit Venecias, dhe tjetër është ekspertiza e faktorit ndërkombëtar në Shqipëri. Përndër i jap shumë të drejtë kryeministit kur ju thotë nga herë ndërkombëtare, shiko si jeni shqiptarizuar. E keni dëgjuar nga një herë që i thotë në ndërkombëtare, aty rrëshqet goja, aty dhe i thotë jeni shqiptarizuar. Ekspertiza e Komisionit Venecias, tjetër gjë. Komisioni i Venecias është një organ shumë aristokratik, varet nga Bashkimi Evropian, Këshilli i Evropës, por që merret vetëm me ekspertizën juridike, që ka të bëjë me Konvencionin Evropian me drejtat e njerëzit, raportin e kushtetutave të vendeve të Bashkimit Ndërtar të Këshillit të Evropës me këto konvencione evropiane, duke përfshirë këto dhe Shqipërinë. Dhe mendimi që i kërkohet Komisionit Venecias është tjetër gjë, është i niveleve tepër të larta. Mos ta ngatrojmë me ekspertizën burokratike ndërkombëtare që vepron në Shqipëri, duke filluar që nga dhënia e vizave që fal zotit Shan M, e deri tek tjera ndërmarrjet apo bizneset e huaja që veprojnë në territorin shqiptar. Tani, ndërsa, po të marim të dytën tani, ekspertiza faktorit nërkomtar, më thoni, u rudem kemi, s'po hy një sërje, s'po e marim që nga prinz vidje këtej, se pastaj dalim ku dalim, po, marim një të 25 vjetë, ekspertizën nërkomtare. Sa miliona, qindra miliona euro, dolar fillimisht, e euro janë hedhur për ekspertizën nërkomtare, për asistencën teknike, po Shqipëria ja ku është. Sa u hodhën për kushtetutën e 98-ës, pse dështoj kushtetuta, nuk e thot askush dështoj, po dërsa erdhe me bëm, ka të shumë ndryshime, 5 herë për 17 vjetë u ndryshua kushtetuta në 98-ës. A ka ndryshime të malë se ky? Gati, kemi një kushtetut re. U prek edhe kapitulli drejtave të njeriut për këtë punë.
aty dhe ku ishte ekspertiza? Ana u dha ekspertiza ndërkombëtare në 98. Pse dështoi kushtetuta në 98 dhe erdhëm sot këtu ku jemi me një pushtet gjyqësor të korruptuar? Askush i bën këtë analizë, ku ishin ndërkombëtarët? Mos i hyjmë të tjerave. Ekspertiza ndërkombëtare në Shqipëri këto 25 vjet lë për dëshiruar. Ulemi, diskutojmë. Ju më jep një rastin, unë jap faktet. Problemi është që edhe në rastin konkret unë kam thënë që nuk e di, nuk jam përballur me ekspertizën ndërkombëtare. Ne jemi përballur vetëm me draftet që kanë dalë në media. Edhe me debatin politik, kompromisin, raportet e ambasador parti. Por s'kemi parë ekspert ndërkombëtar që thonë, unë jam Vilani, kam këtë përvojë akademike profesionale. A duhet ta kishin bërë atë? Po atje, po tani drejtë e mori edhe kaq shumë si ta themu si zululant, si thot Mustafa Nano, nuk duhet na kishim përdorë në kuptimin që atë duhet kishin dalë ta ekspert. Pra, kjo është CV-ja ime. Kjo është aftësia ime kushtetuese. Këto gjëra kam bërë unë, që po vi po jo jap dy parë mend juve. Pra, këto duhet kishin dalë, nuk i kemi parë deri më sot këto gjëra. Prandaj po them që ta mbyllim këtë. Jemi këtu ku jemi dhe ekspertiza ndërkombëtare nuk ishte aftë të përballonte atë luftën e madhe politike që solli, pastaj atë kompromis që kemi një kushtetutë sot që ngjan më shumë një manual, e tha dhe zoti Tafi. Në qoftë jashtë kritereve kushtetuese, në qoftë se referohemi edhe Komisionit Venecias që përmendi zoti Gjata, në këmbëvështrimin tuaj pse pikërisht në këtë moment thirret opinioni Komisionit Venecias, kur ç'është e vërteta raundet e negociatave të diskutimeve kanë qenë kaq të gjata saqë palët politike mund t'i drejtoheshin më herët pa pasur nevojën për të arritur për të kërkuar shqyrtimin opinionin e Komisionit Venecias në një moment kur duheshte zbatimi dhe jo diskutimi ligjit. Për të thënë dy fjali për diskutimin para prakë shumë shkurt, nëse rimarrim kështu bisedën pastaj ndjeje nuk ecën dot me disa çështje. Pamje, unë shoh pak a shumë të ngjashme gjatë të përmendimin tim. Unë mundohem ta shoh pak ndihmën e ndërkombëtarëve me pozitivitet. Qëllimi ka qenë shumë i mirë. Realisht ato nuk janë kufizuar në ndihmën. Nëse ne arrim të ndajmë ku fillon dhe ku fillon edhe mbaron përgjegjësia e jona dhe e ndërkombëtarëve, arrim të kuptojmë drejt edhe rolin dhe cilësinë e prodhimit të një materiali të caktuar. Përgjegjësia drejt për drejt është e ligjvendësit tonë. Ai bën miratimin dhe komisionet tona përkatëse janë ata të cilët japin formën ligjore. Miqë tanë ndërkombëtarë, të cilët kanë ndihmuar dhe unë për vete jam shumë mirënjohës dhe e meritojnë falënderimin e timit apo edhe të popullit shqiptar për ndihmën që kanë dhënë. Përtej diferencave apo pikpamjeve të ndryshme që mund të kemi me formulimin, me formimin e tyre, janë ndihmuar dhe kanë qenë mbështetje të dëshirës për të patur një sistem gjyqësor më të mirë. Nuk është aspak përgjegjësia e tyre për të hartuar legislacion. Është pa aftësia jon apo pa mundësia jon për të qenë zotët ne për të organizuar, për të prodhuar legislacion. Pra, nëse ata na kanë ndihmuar është dëshira e tyre dhe nuk është se ne kemi drejt të themi që është keq apo është mirë, sepse në fund ne e miratojmë. Pra, ata nuk na kanë thënë ky është edhe e miratuam ne s'kem nevojë. Pra, kjo erdhën me ekuilibër tani për ndërkombëtarët. Më thoni pjesën tjetër sa i takon. Për sa i përket Komisionit Venecias, kanë dhënë vlerësime zoti Daci. Për kushtetutën 98 se quan okay, thani ishte kushtetutë shumë mirë, ja ku erdhën. Në 98. Po kush na garanton që edhe pas kësaj që bën, sepse ne kemi thënjet e Komisionit Parlamentar të Reformës në Drejtësi, që këto ligje janë bërë nga Obdati dhe Uraliusi. Çdo nen shkonte në Këshillin e Evropës, miratohej dhe vinte këtu, pastaj miratohej në komision. Nëse procesi nuk jam njohë me detajet e procesit, po jo, po unë kanë qenë vetëm nga tani, media. Kush na garanton që s'do kthehemi prapë si në kushtet e kushtetutës 98-s? Unë shpresoj që të mos kthehemi. Ëh, mirë, shpresoj. Garanci në terrenin juridik nuk ka, sidomos në nivel. Për sa i përket Komisionit Venecias, duhet kemi parasysh që Komisioni Venecias përbëhet nga konstitucionalistët më të shquar të momentit të kontinentit tonë. Nuk besoj se kjo vjen. Dhe jo për të. Kjo bën që diskutimi që zhvillohet atje i te kalon gjithë qa kemi patur dhe tani dhe qa mund kemi brënda niveleve që kemi diskutuar ne. Është forma ekspertizës më të mirë të mundshme dhe asë kush nuk mund të avërë në diskutim. A ka vend për shumë debate, pa dyshim vetë terreni juridik, shkenca juridike, nuk ka dogma dhe aqë fikse për cilat ne mund bim gjithë dakord. Pse ka ardhur? Sigurisht faktorët janë nga më të ndryshëm. Është ngarkesa e tepërt politike e procesit për mendimin tim. Procesi u shoqërua me një ngarkesë të madhe politike. Ky do të ishte një proces krejtësisht teknik. Politik do bëj vetëm kur të vinte momenti për të ngritur dorën në parlament.
Apo për ta situuar në Norvegji, ndoshta ose jo, edhe këtu tek ne mund bëj. Jo, jo, mund bëj për janë interesat politike që duan të lëshojnë drejtësinë. Darkesa politike, darkesa politike ishte. Po këtu patën edhe për krajën e ndërkombëtarëve. Të gjithë personat që përzgjidheshin, që do të përfshiheshin etj etj, nuk duhet kishte darkesë politike. Nuk them që s'do të ishin këta persona që kanë qenë apo mund të kishin edhe të tjerë. Kjo është çështje që vlen për të diskutuar. Por ngarkesa politike që u bë procesit në tërësi dhe një farë mënyrë pozicionimi politik i forcave kryesore në polet ndryshme apo për interesat caktuara, mati dhe ekspertët e bëri politike, e bëri që edhe ekspertët e majorancës, ekspertët po, edhe ekspertët jo vetëm që mund të kishin ngjyrimin në një moment caktuar, por në një farë mënyrë ishin edhe nën presionin e politikës. Pra, unë nuk dua të vend ndyshim integritetin e jo, u identifikuan si të tillë në opinionin publik, qoftë gabimisht, po dua të them për shkak të presionit. Ka drejt para gjykojnë momenti kur presionit. Publiku ka gjithmonë drejt, në kuptimin se ti vetë ja servir, pra ishte mënyra e servirit ishte kret gabim. Dhe ishte ky është problemi që prodhoi një presion shumë pa politik, çoi edhe një përplasje, për mendimin tim Shqipërisë do i shërbente një reformë me konsensus nga A-ja te Z-ja. Vetëm atëherë reforma do të ishin të pa vesuara. Okay, në këtë rast sigurisht që mekanizmi demokratik i vendimmarrjes paraqaktoi 1 2 3, por në të njëjtën kohë edhe e drejta për të drejtuar gjykatë shkrutuese po është pa aq demokratike sa edhe votimi nga pikpamja strikte e ngushtë juridike me 84 vota ndonë se mund të mos u pëlqejë gjithë. Pra në këtë pjesë ka pas edhe një paragjykim mbi drejtimin ose jo në gjykatë kushtetuese. Është drejt kushtetues. Madje unë jam tërësisht kundra mbi parashikimin që është bërë në kushtetut për heqjen e të drejtës kushtetuese gjykatës kushtetuese për të verifikuar kushtetshmërinë e amendamenteve. Ky është një nonsens i pastër juridik kushtetues. Pse? Vet kushtetuta vet jo e kanë shfuqizuar me ndryshime të reja. Jo, jo, gjykata ka pas ndryshime kushtetuese po. Për ndryshimet kushtetuese po i kanë kënte. Aha, kanë tani pa, në projekt thotë. Projekti që mira tu e huaj. Kushtetutën e 98-s nuk e ka pasur. Jo, e kishte drejt ndryshimet kushtetuese ti verifikonte. Gjykata kushtetuese? Po, jo, në kushtetutën e 98-s jo. Në kushtetutën aktuale. Qose mund ta kenë vënë në projekt dhe kanë hequr prapë vonë. Në kushtetutën aktuale me ndryshimet e fundit thuhet që nuk ka drejt të shqyrtoj. Po dëshimet kushtetuese, por nuk e ka pasur. Ky është një nonsens, për një arsye shumë thjeshtë. Është çështje tjetër. Sepse vetë kushtetuta zbërthehet në disa nivele rëndësie. Nuk është kushtetuta një ligj i cili është vjet drejt. Në këtë pikpamje edhe vetëm midis kushtetutës ka përplasje, edhe mund të ndodhë. Dhe janë parimet kushtetuese të cilat përfundimisht zgjidhin konfliktin midis vetë normave për nga rëndësia të njëjta. Në këtë pikpamje mund të kemi norma kushtetuese që ne i themi tani ti nuk do të gjykosh më kushtetueshmërinë, të cilat bien ndesh me parimet themelore kushtetuese të themi. Edhe si bëhet tilla raste, gjykata kushtetuese në fakt kur të bëjë interpretimin, prapë do ta shfuqizoj, vetëm se thjesht nuk i kanë thënë do ta shfuqizosh, se në momentin kur ai do ta zbatoj kushtetutën. Nëse ka dy nene që bien ndesh, pra një nene miratuar më vonë. Në mënyrë që gjykata ishte dhe subjekti atyre ndryshimeve për të cilat vendosi praktikisht dhe pesullimin e ligjit. Kjo mund të ketë një konflikt interesi në shiko, a, kemi konflikt interesit, kemi diskutuar, ajo, kemi diskutuar. Ajo, por roja e rojeve po nuk marrën kur. Kjo është një shprehje që në kohën e romakëve. Kush është rojen kushëruan. Roja e rojeve do të ketë një përfundim. Në Republikën e Shqipërisë roja e gjithë rojeve, na pëlqes, na pëlqen ne, është gjykata kushtetuese. Mirë, atëherë duke qenë se kemi një mesazh publicitar, ta përmbyllim dhe ta rimarrim se vetëm një fjalë të fundit. Po. Drejta kushtetuese është shkencë shumë e vështirë. Shikoni çfarë sistemi kushtetues ngritën. Një vendim pezullimi, pezullimi i ndërmjetëm i gjykatës kushtetuese i ka bllokuar të gjithë gamën e madhe reforme kushtetuese dhe ligjore. Pa ngrihen sistemi të kështu me një vendim pezullimi të bllokohet një kushtetutë tërë e qindra ligje. Pra, këta janë sistemi. Në këtë aspekt është me vlerë sepse u tregon ja mos bëni më sepse ja çau gjën. Ja ku janë ekspertët ndof ndërkombëtar apo vendas, pra, a bën këto? Pa fol për atë gafën që i dërguan presidentit brenda 5 ditëve duhet fillonte emrimet, por sipas kritereve ligjore, ligji s'kishte dalë akoma. Ba, lera, o të shkelte kushtetutën, o të shkelte ligjin. Në fakt, unë pikërisht për këtë do të arrimar bisetën pas në përresë publicitar, okay. Për të kuptuar se qëfar ndodh me kushtetutën e re që mbetet peng, si kurse tha dhe zoti gjata e pezullimit të vendosur nga gjykata kushtetuese. Rikthehemi pas në përresë publicitar. Rikthehemi sërish në studi të rimarim bisedën aty ku e lam dhe duke qënë se jemi në këtë fazën pezull të gjërave, ajo që mbetet për të pyetur dhe dyshimet që ngrihen le të themi është se çfarë do të ndodhë më tej duke hipotetizuar situatën në të cilën Venecia në shqyrtimin e saj hipotetikisht po themi sheh që ka papërputhshmëri. Atëherë a do të detyrojë ky opinion i dytë i Venecias
për të ulur sërish palët në një negociat tjetër më të gjatë dhe çfarë roli do kenë ndërkombëtarët pastaj këtu, sepse janë përdorur shpeshherë edhe si veto për vitë kuqe nga të dyja palët. Si fillim një herë kam parë nga media një tendencë për të thënë që jo vënë gjykata kushtetuese, jo dërgua, domethënë të çosh në Komisionin e Venecias pa çavure si janë mësuar shqiptarët çojnë, është do ishte një turp kombëtar për gjykatën kushtetuese, nëse do merrte një shkresë dhe ta çonte me burra me vrap. Nuk është aq kollaj. Gjysma e punës është që ti duhet të identifikosh çfarë do të çfarë do të kërkosh Venecias. Dhe po ja kërkon Venecias. Pra do të jesh serioze në maksimum. Pra ti duhet të bësh një punë kërkimore që shkon për të njërë për kthimin e të rëndom, se u hapën titrat kryesor të lajmeve mbrëm, jo u përkthye, jo u përkthye. Po të gjithë dim që ka qenë variante në anglisht, por nuk do ta shohim procesin kaq ngushtë dhe pa seriozitetin e duhur. Po flasim për dy institucione të cilat janë më kryesore. Për sa i përket ecurisë shqyrtimit, pa dyshim që në qofë se ne kemi urgencë, Komisioni Venecias nuk daci, ka... Vetëm të pak pa. Të kjo pika pare, pa shu. Unë mendoj që këtë duhet të bëjë, këshu është keni të drejt juve, por duhet të bëndë të përpara gjukata kushtetuse. Nuk mund ta lër pas vendimit për zullimin sepse vend dyshim nuk e di mund ta kenë bërë më përpara. Pra, po. Thjesht po e materializoj. Të gjitha këto që thoni juve qëndrojnë, por duhet i bënde përpara, e para se vendyshim vendimin e prezullimit, nëse si ka bërë përpara. S'mund i lër për mbrapa. Po nuk besoj se duhet të kishte gati. Unë kisha më shumë për media, do të thënë që media e le media tash, jemi në shpinën e medias. Pikërisht. Atëherë, unë mendoj këtë. Jo, më fal Dazi. Unë mendoj këtë që jo vetëm duhet ta bënde, ka një problem që ka ta kushtuar. Unë thash është i kaluar problemi i konfliktit interesit, por ka një gjë, si thua, ka hedhë dhe hije dyshimi mi veten, pra e ka pranuar këtë barë mi shpinë gjykata kushtetuese, ajo deli dhe i thotë, u s'kam asgjë me vetingun, mua me kontrolloni sa doni, mua vetingun do më djetë pastër. Por, po e bëj këtë punë dhe po hedhë hije dyshimi, po hedhë një barë mi veten, si kur kam frikë nga vetingu, vetëm për hatër të cilësisë së ligjit. Dakord? Vetëm për këtë. Por, pikrish për këtë, dhe më thënë këtë barë, si thua, të pa merituar që ja ka vënë vetës mi shpinë, gjykata kushtetuese dhe e dinte ose më mirë e dinte që opinioni do t'ia vinte mbi shpinë, këto gjëra do të kishte bërë përpara. Gjithsesi unë mendoj se shpresojmë që të ketë bërë përpara. Unë jam i sigurt që ata kanë bërë më përpara dhe është thjesht procedura administrative, burokratike e përgatitjes së materialit. Unë kam thënë një tmet ka këtu që për shkak të rrethanave, për shkak të rrethanave ata duhet ta kishin sqaruar. Domethënë ishte bërë përpara dhe letra shoqëruese duhet të ishte. Domethënë arsyeja është fare thjesht. Jo, për ta ndihmuar opinionin publik, arsyeja pse kemi të bëjmë me dy formate të ndryshme. Formatet të cilat disponon sipas ligjit gjykata kushtetuese janë të ndryshme nga formati që i kërkohet për të komunikuar me Komisionin Venecian. Pra do të thotë ti mund ta kesh gati, por kërkon një përshtatje. Nëse se ky është një teknikalitet, por mbon përshtypje media të dje dhe nuk kam asgjë me mediat, por një lloj tendence për të paragjykuar pozitën e gjykatës kushtetuese nuk kishte bën asgjë. Tjetër metodë, tjetër në rastin konkret, Komisioni Venecias nuk ka asnjë urgjencë pavarësisht se ne mund ta shpallim veten në urgjencë apo në emergjencë. Edhe Komisioni i Venecias nuk udhëhiqet nga parimi i urgjencës. Udhëhiqet nga parimi i cilësisë dhe i përgjegjësisë profesionale në atë që shkruan. Cilat janë afatet procedurale zakonisht që ndiqen? Komisioni i Venecias nuk ka afate siç mendohemi ne se na nuk i caktojmë afate, atje do bëhet një punë shkencore e mirëfillt. Sepse diskutimi dhe vetë kushtetuta nuk është një akt që mund të shkruaj kushdo. Është një akt i cili kërkon një urish shkencore të nivelit më të lartë mundshëm. Do të thonë, asnjë akt tjetër nuk ka vëmendje më të madhe dhe kërkesa më të mëdha se sa kushtetuta. Në këtë pikpamje, Komisioni i Venecias jam i sigurt që do ta harxojë themi disa, ndoshta edhe muaj, për javë nuk diskutohet, sepse edhe mënyra e funksionimit dhe organizimit është e tillë dhe do të jap një raport i cili për nga vetë mënyra se si ata punojnë do jetë shumë i detajuar. Dhe do ta marr nën për nën nga nën i parë tek i fundit ligjin dhe sigurisht do i vërë edhe në krahasim, besoj kjo do jetë pak a shumë edhe detyra që do t'i kërkoj nga gjykata kushtetuese. Në këtë pikpamje, pasi të merret raporti, i cili përsëri do të nënshtrohet një përkthimi për nga arsye teknike, gjykata kushtetuese sigurisht do shqyrtoj çështjen dhe do ftoj palët. Tashmë kemi edhe një palë tre që më duket, nëse jam i gabuar, u pranua dhe shoqata Unioni i Gjyqtarëve për të qenë si palë interesuar në proces. Çka do të thotë që do të dëgjohen pretendimet e kërkuesit kryesor që është Partia Demokratike, një grup deputetësh në këtë rast dhe njëkohësisht edhe e Unionit të Gjyqtarëve. Dhe pas këtij momenti gjykata kushtetuese sigurisht pasi zhvilloi hetimin gjyqësor në termat praktik ose ta shqyrtoi çështjen do të jap një vendim. Padyshim rezultati i vendimit do jetë ai vendimtar. Çfarë roli ka me opinionin e Venecias? Në kushtet e zakonshme,
Opinioni një eksperti së është aspak detyrues për gjukatën e zakonshme. Edhe për gjukatën kushtetuese, mendimi i ekspertit në këtë rast tëftuar si mik, nuk është i detyrues. Por, duke patur parasysh se kush është miku dhe pse ne e dërgëm mikut, kush është eksperti? Në këtë rast, pra eksperti, mik, pa dyshim që opinioni Venecias do jetë, mund ta them, jo formalisht, por në logjik i detyrueshëm për gjukatën tonë kushtetuese dhe kur tjetë për gjukatën tonë kushtetuese, për gjithë sa vjen mrapa, sepse gjithë të tjerë do të vinë mrapa. Besoj se kjo është dëshmuar, edhe në opinionet e më hershme. Po nuk mund ta bërë njëri debat të pjesë, sepse nëse ne duhet bëmi pjesë e BE-s, BE-ja ka standarde që ofronë Komisioni Venecias dhe nuk mund ta kapim veshin mrapsht. Dhe shkojmë BE. Dhe nga pikpamja praktike, një fjali, se nuk do t'i hajp kohën, praktikisht procesi mund të futet në qorë sokak në qofse do kemi shfuqizim, sepse do duhet një rishikimi ligjit dhe gjithë procesit do bllokohet, dhe në qofë se kalon, pastaj sigurisht do procedohet shpejt. Unë nuk duhet t'jap përfundime të mia, megjithëse kam një ide qartë se si mund të përfundoj procesin, preferoj ta rezervoj veten këtë pjesë. Po mund ta thuash tani që pastaj kur dali vendimi thashë e thash unë parë këtë gjë. U mbar smali e polli 1000, kështu do jetë procesi i vettingut. Po nejse. Jo, për pjesën e vetëm për pjesën e vlerësimit. Nëse për vettingun unë uroj me gjithë shpirt që realisht vettingu të realizohet, do të ketë sukses plot. Sepse është një proces i domosdoshëm. Zonj, po e filloj nga ajo që do mundohen sa më konqiste jem lidhe këtë raporti në lidhe me atë qëfar do thot Venecia. Po, dhe qëfar do ndodhi praktikisht? Po, nuk ka ndodhur ndo njëherë, nuk ka ndodhur ndo njëherë, që rekomandimet e Venecias të mos jenë pranuar nga palet, nga gjukata kushtetuese, nga parlamenti, nga komisionet të ndryshme, pa kush e kërkuar atë amikus kur janë, këshillën misore. Nuk ka ndodhur. Kështu që as kësaj radhe, as më tepër për vetë rrethana, nuk bën vakiçi nëse Venecia thot a gjykata kushtetuese të vendos B. Kjo nuk ndodh. Por teorikisht mund të bëj vakiçi, si në rolin e asaj fizikës teorike që thot që një elefant mund të përkundet në një fije merimang në një fraksion caktuar kohë, po në fizikën laboratorike se kund se kemi parë. Kështu është edhe çështja e asaj çfarë do thot Venecia me gjykatën kushtetuese. Madje ka qenë një herë kur raporti i parë i dhjetorit 2015, ku ekspertët e komisionit të reformës në drejtësi, ndryshimeve kushtetuese, thanë që s'janë të detyrueshme rekomandimet, sepse ata qenë pak drastike për reformën në drejtësi. Dhe me thanë, duke si kur kishin ngellë në provim, sepse ishin fare, ishte kritik i të raportit. Edhe ne në një ashtu bisede patëm krahasuar me atë gjyqin e Hagës të vitit 46, ku komunistët shqiptar shkuan në gjyqin e Hagës, u bë gjyqi, humbëm. Ne edhe thanë jo po se njohim, s'ka se prekse vendetin. Jo, 6 muaj nuk të njohën dhe në fund fare u kujtuan dashka ta njohën thar. Jo, jo, e kam fjalën. Ka po ka qenë përfaqësues. S'ka rëndsi, e kam fjalën, nuk ecet kështu me këtë logjik. Qofse ke shkuar se erdhi Venecia, shkuam ne atje. Qofse ke shkuar atje, ke kërkuar mendim, nuk mund të thuash po janë rekomandime këshilluese, nuk ti marr parasysh. Për se shkove? Pra kjo nuk bën vaki që gjykata kushtetuese vendos kundërshtim me ato që thot Komisioni i Venecias. Kështu që është çfarë ndodh me pjesën pas tani zoti gjatë me pjesën pas se gjykata nëse Komisioni i Venecias kishte nisur procedurën e dorëzimit të dokumentave në përputhje me po pra pra ne u pezullua pra dhe këtë e them u pezullua se do sillte pasoja. Do sillte pasoja. Me pjesën pas mendoj do ndodh kjo që pasi gjykata kushtetuese të marr mendimin e Venecias, do t'i dëgjoj palët, do të vendos, do të vendos. Në qofë se pëmarim rastin, sepse në qofë se lënë fuqin, ligjin vazhdojnë ajo, dhe këtu nuk është qështje vënese. Qështje vënese është më tepër që e hodhen politikanët, hodhen në media. Sepse, a dini sa mund të shkoj bashkë me apelimit i gjithë procesive të ingullë të Shqipëri gati 9 vjetë. A që më diskutojnë mua 9 muaj, 3 muaj, 2 muaj, 5 muaj, të një të është. 9 vjet për tu është për llogaritur deri në 9 vjet i tërë procesi i vettingut. Për tu përmbyllur. Prandaj, për tu përmbyllur i gjithë. Prandaj thash që vettingun mendoj unë do dalë mbar smali polli 1000. Në gjyqësorin shqiptar. Për vetë kushtet ku është në raport me pushtetet e tjera, nëse pushtetet e tjera do të kishim të ndritura dhe vetëm pushteti gjyqësor, leçi po të ishin të pastra pushtetet e tjera, nuk do ishte kështu pushteti gjyqësor. Po ta zëm, po da pstragojmë, po themi që vetëm e keqja do ndodhej vetëm te pushteti gjyqësor, gjithçka është e zgjidhur, është thjesht e rregullueshme. I vetmi komponent që ka ngelur për të sqaruar në tër këtë shumatore aktorësh të cilët kanë pas kontributin e tyre në ligjin e vettingut dhe që është pezulluar është ai presidentit. Unë kujtoj këtu që ligji i vettingut ka hyrë në fuqi me heshtje. Pra presidenti është kushtetuese. Po, është kushtetuese sigurisht, por duke qenë se gjatë kësaj kohe kemi pasur të shumta ligje që presidenti ka zgjedhur të çojë
për brishqyrti. Kjo se ka kthyer. Të përdorë drejtën e vetos. A mendoni se për një listë të tillë mund të ishte zgjedhur një mënyrë tjetër ose presidenti? Unë mendoj se po fal, dashi, se po kalon. Po e kuptoj, e kuptoj. Flas për alternativa. Ju mendoni që ndikon kjo të spekulojë? Jo se ndikoj, jo absolutisht. Kur flasim për ato aktorë të cilët kanë dhënë kontributin e tyre në një mënyrë ose në një tjetër në produktin final. Mund kishe presidenti ka tre instrumente të vetos së rish. Çfarë? Presidenti ka tre mundësi. Për qëndrimin e tij, jo për çën kaq absolut. Çfarë? Presidenti ka tre. E para, pro ligjit, dekreton ligjin, e dyta, kundër ligjit e kthen mbrapa, rezituar dhe treta, abstenimi, elën e heqë dhe ligji në fuqi. Nuk mund, kjo është figura presidenti tani, nuk mundet absolutisht të merret në diskutim që pse zgjodhen njëra nga treja. Ka edhe diçka tjetër. Është rëndësishëm. Aq më tepër, unë e kuptoj, e merr kuptoj presidentin për një pikë. Më fal, aq më tepër që presidentin e kemi një president të zgjedhur nga parlamenti. Pra, nuk është se kemi një president popullor. Apo të kishim një president popullor. Kështu që duhet të kishim verdiktin procese 8 votash të ligjit. Unë kështu që unë e kuptoj presidenti dhe një pikë që ndoshta nuk e kanë parë tjerë. Aty ai ka parë, më fal, ai ka situar duke qenë se ishte me 84 vota. Ligji është 71, jo thjesht siç ishte për shemb. 88 në dinin time? S'ka rëndësi jo 84 si ligji, më pas mund të kesh edhe 100, s'ka rëndësi ajo po. Me 84 vota, në këtë aspekt ka menduar Heshtin. Por çfarë do të thotë Heshtja? Heshtja që ai ka pasur rezerva. Po jo të asaj masës sa ta kthejmë mbrapsht. Ky ishte edhe në fakt edhe komenti i dhe mos harrojmë një gjë. Ose nëse nuk do kishte gjykatë kushtetuese, roli i presidentit u rritej shumë, atëherë do kritikoi pse elën heshtje. Fakti që ka gjykatë kushtetuese nuk e bën presidenti interpretimin përfundimtar kushtetutës, e bën gjykata kushtetuese. Edhe diçka për sa i përket presidentit, kemi parasysh që ky president për te diskutimeve publike mbi mënyrën e ushtrimit kompetencave të tjera që mua nuk kam as autoritetin ta vend diskutim dhe ta diskutoj. Jo, nuk po themi këtë, jo, e mora si parantez. Konkret për ka përdor veton në shumë raste, themi ose në disa raste. Patyshim që një president i cili mëshiron dhe unitetin kombëtar, siç është presidenti jon, edhe në një farë mënyrë ky nuk kupton edhe një lloj marrëdhënie paqësorë me pushtetet kryesore dhe kjo është në vim edhe të logjikës së numrit votave. Mund ta ketë parë edhe me rrojtjen e ekuilibrave kushtetues midis institucioneve kushtetuese. Pra, ka treguar për mua një lloj përgjegjshmërie, duke mos u pozicionuar për një çështje e cila është e ndjeshme mbi normalen dhe tek e fundit është prodhuar nga ligjvendësi, i cili e ka prodhuar me shumicë përtej asaj të zakonshme, një shumicë relativisht madhe dhe ka zgjedhur një qendrim gjysmë të butë, i cili le të kuptoj pikërisht mos pëlqimin në një pjesë të caktuar se sa e din presidenti, por nuk ka vlerësuar të veprojë dhe të ndëhyjë. Dhe tek e fundit ndoshta ka lexuar drejt edhe parashikimin se si mund të shkonte procedura e rishikimit të ligji. Ekspertit duhet ta kemi parasysh që presidenti ndihmohet nga këshilltarët dhe me siguri mund të kemi bërë një sugjerim të ngjashëm i cili ka marrë parasysh edhe procesin vim. Dhe doli që presidenti veproi drejt për këtë rast, sepse të këtë kishe halka të tjera përpara për të marrë sigurisht në shqyrtimin final. Mirë, unë shpresoj vërtet që në përfundim të kësaj puntate kemi qenë sa më të qartë për atë çfarë nuk është pjesë e ekspertizës, por që sigurisht preket nga kjo vorbull retorike vazhdueshme që shpesh e mbar shumë tension, nuk humbet thelbin dhe kuptimin e vërtet të gjërave. Për një proces që mbetet i rëndësishëm sepse tek drejtësia është pjesa më sensitive, më delikate e shoqërisë shqiptare. Kështu që unë falenderoj shumë konstitucionalistin Shirim Gjata dhe profesorin të drejtës kushtetuese zotin Jordan Daci. Faleminderit. Faleminderit. Ka qenë kjo puntata e ditës së sotme. Faleminderoj edhe për vëmendjen që na kushtuat. Bashkëfshimi të premte në orën 16:00.